Erdha këtu sot në fjalimin tim të parë për në servir një letër bakalli. Letër bakalli që më kujtoi të shtunat mbrëmje për prallat me fëmijë. Vetëm se sot këto pralla nuk u servir më nga gjyqja që kishte lezet e tregote, por nga baba i kombit. Ka baba i kombit dhe me radhë dëgjuan të gjithë heronjtë atë dheut që nga fitorja në fitore kishin çarmë malet në dysh. Jo me shpatën e Skënderbeut, po me lopatën e dhimjes për mirimit të popullit dushnjar. E them popullit dushnjar për një arsye të vetme. Ju folë këtu shumë bukur sepse bujësia lulzon begaton. Pa keni qenë herë në terren ju zotrin, apo si shta zonja ministre këtu ka dalë vetëm nga autostrada dhe nga tregoj majtas dhe djathas, se kishte bërë, pra kishte dhënë grante për kulla, kishte dhënë grante, po, për magazina shumë të mëdha në Lushnjë. Jo, nuk janë dy magazina në Lushnjë. Është gjithë populli tërë që sot vuan dhe ka marrë rrugët e emigrimit. Është një populli tërë sot që punon dhe ka gishtat me balë. Po ju, a keni qenë në jenë teren? Absolutisht jo. Vetëm kërë ju qonë baba për të marrë dhe të vjedhur në i votë. Absolutisht nuk keni prekur terenin. Ju nuk e dini se sa hektar shalqinj sot është kalbur në teren. Ju nuk e dini se sa kile ato magazina ju ofruan, me sa lek për kile. 4 lek. 4 lek. Ja, kjo është situata sot e Lushnjës. Kjo është situata sot e bujqësisë. Kjo është situata në cilën ndodhet populli shqiptar. A dini që brenda një viti të gjithë prerat kimik janë 100% shumë fishuar, pra nga 36 miliard dapi, ureja, gjitha me radhë, sot gjenden në çmime stratosferë, kur kosto e prodhimit është e papërballueshme. Po, ju keni thënë që do jepni skema AZBR-ja i pardi. Po cili nga këta fshatar lushnjar të ndeshëm ka mundësi të paguaj 18.000 euro për dylym? Po të paktën shkruajni që do dinë se sa do tjetë në përqindje vlera e rrushfetit për para, dhe do t'a jepni për para, po masit marin këstin e parë. Pra njerëzit duhet t'a dinë që të përgatitë për këtë, sepse unë nuk njof asni bujk lushnjar të ndeshëm që të ketë përfituar. A thua ati se plasmasi serave të Lushnjës nuk paguhet njësoj si ata që ju përsi oligarkët e mdhej. A thua se këto sera nuk paguhen me lek djerse. Po të kthehemi te blegtoria, te blegtoria që keni rënuar dhe po të shikojmë ndryshimin ndër vitet, nuk kemi më kafshë shtëpiaket, nuk kam më lop dhe baktitë imta. Hajde dinim se, sepse një litër qumshi sot bën më pak se një pagure ujë gjys litrosh. Pra kështu kjo në këtë situatë kemi. Kjo është situata e blegtorisë shqiptare. Kam përfituar një ose dy oligark. Cili bujk sot në listat e juaja ka përfituar? Përfitojmë nga skemat dhe nga nafta për traktor. Po, kanë marrë ditën 24 prill, ditën e shtunë, ku institucionet duhet të ishin të mbyllura me ligj, ku ne kemi denoncuar me forcë, ku bidonat, kanaçet, kusit, të gjitha me radhë, të gjithë militantët e Partisë Socialiste u dërgjën në derën e drejtorisë së bujqësisë. Po këtu thashë ne kemi realizuar, kemi bërë shëndetësin jashtëtokësore. Ku jashtëtokësore? Po hajde një në spitalin e Lushnjës. Ke frikë të hysh e jo më të mjekohesh. Të del miu nga këmbët e mos dish nga të vesh. Ora ku jetoni ju? Ku jetoni? Në çfarë bote jetoni? Sot Lushnja në ditët më të varfra. A e dini ju se sa ka paguar një njeri për të kuruar? A e dini ju se sa ka paguar njëri për të ndjekur me infermier në shtëpi, sepse të gjithë kanë ndjekur regjimin shtëpiak, sepse u hapë që po shkove në Tiranë, kthehesh me arkivol. Ja kjo ka ndodhur. Ja kjo ka ndodhur sepse nuk të vjen infermieri pa 50.000 lekë dita në shtëpi, edhe kosto për një të smurë ka qenë 3 milion lekë. Kjo ndodhë. Kjo ndodhë me gjithë ju se thoni sporti, arsimi, kultura. Po cilë arsim, cilët shkolla? Ju thonjë do bëjmë shkolla të reja, por nuk kemi nxënës. Fëmijët kanë ikur gjithë në emigrim. Kjo është situata e sotme. Ju notoni në përëndra, notoni se këtu po vjen kometa Allej,
Po, kështu mendoni të gjithë ju, se këtu po bëhet nami, ne jemi eksportuesit e parë në botë. Çfarë eksportuesit që jemi ne? Ne po të shprekni dhe po të shikoni se çfarë ndodh konkretisht me zotrin, atëherë do të kuptoni se ju keni ndjet gjithë jetën në Tiranë dhe absolutisht nuk e njihni bazën. Thoni kemi bën peshkim, do jetë tarifa zero pa aksizë nafta. Po keni shembull e kënetës Karavastas. Shikoni shembullin para 8 vitesh, se sa paguhej në tatimet fitimi i jepte kjo kënet. Kurse sot del me humbje. Tani ka dy gjëra, o ju keni ruani legët, ose peshku ka frika ju dhe ka ja ka fut vrapit. Dy gjëra ka dhe kjo pjesë. Se s'ka unë që tjetër. Ju thoni policia. Me këtë polici do ndishtë krimin ju. Me atë policin që mori leket dhe iku me vrap dhe s'kishe guxim dilte para kamera. Me atë fënë që që del natë. Me këta polici që nuk kanë pagur akoma lek të mishin dhe për dyqane. Me këta polici do ndishtë krimin ju. Po si ka mundësin gjarim më të rënditëshën lushje. Vritet e plagosin 5 veta, të gjithë ikën drejtim pa ditur për fshi dhe policin. Po çfarë bën? Ja për zotrin, në këtë farë dere gje e kini quar. Ndoshta, duke se këtu të flasim e fjalë mëdhaje, sepse kini sot ju thoni, o zotrin, ne po ndihmojmë familjet në nevoj. Po, po, familjet në nevoj me 37.000 lek për kraje, të vjetra këto. Asnjë thes miell nuk blen dot një familje me 37.000 lek. Ju thoni që do ndihmojmë moshën e tretë. Po bani një llogarit moshës së tretë me 14.000 lek në muaj. Me satarja pensionin në qoftë se ka dhe pension që është 10.000 lek në muaj. Pa llogaritin vetëm një bukmistre dhe një shishe kos do 60.000 lek në muaj. Ja kjo është situata që ndodhë Shqipëria. Po dritat, po ujë, po nevojat tjera bazika, ka të kanë të njërës? Shumë qeshë, sepse asë njeri për jush nuk mendon, dhe kurse si nuk gjykon dhe i ka shkuar ndër mendje, se ka të gjendje në shtëpit shqiptare. Po, ka. Ku miu thynë kokën dhe nuk ju ndo dollat bukës se nuk ka. Ne gjithë këtu e majmë të rogë, por njerëzit janë vërtet viktima. Me 37.000 lekë dhe keni losë realisht, keni losë realisht me lekët, me parat dhe me dhenin e ndimës ekonomike. Duk të bësh presion sot për 37.000 lekë të vjetra, ja kjo është gjendja e Shqipërisë. Pastaj të kalojmë të arsimi dhe të kultura, apo të sporti më tepër lushnje, që nuk ka, jo vetëm pallat sporti, jo nuk, po nuk ekzistojnë asë një loj sporti tjetër përveç futbolë. Pra ju do arrini kulturë. Në sa vite ka që ajo sala jonë, Vaçezela, për shërben vetëm, ja, për politikën, herë për dëja dhe herë për seja. Kjo është kultura që i për afroni të gjithë. U tha nga baba kombi tuj që do të jepte për pajsi universitetit bujqësorë. Për ne kishim lushnje. A ka vend më të mirë se qyteti Lushnjës për të patë një universitet bujqësor? Ja pra ju e hoqët. Pse? Ku ka vajtë shkëlqimi i Lushnjës Kongresit? Ftoj edhe deputetët e Partisë Socialiste që janë banorë qytetit Lushnjë. Sa institucione ka qyteti Lushnjë? Sa përfaqësues ka qyteti Lushnjës në qarkë? Asnjë. Sa përfaqësues ka qyteti Lushnjës në këtë qeveri? Asnjë. Po në drejtoritë të përgjithshme, apo në vendet tjera kyçe kur mund drejtojnë. Asnjë. Ja pra, këtë bëhet ju me lushnjën, e keni rënuar, e keni çuar në fund. Bujësia atje po vuan. Në qovë se zojë ministrë, delë në autostradë dhe shikon majtas dhe djathës, kalot qik mrapa atje, se do të gjesh kafshët e ngore dhe shëlqitë në hedhër. Faleminderit. Fjala për Zotin Zefila.